Kasandra, si po shkon procesi numërimit të votave në Elbasan? Mbrëma Emiliano vazhdoj të qëndroj në vendumrimin e Pallatit të Sportit këtu në bashkinë e Elbasanit. Ka përfunduar numërimi i votave në KZAZ-ën numër 50 dhe 51, ndërsa vazhdon procesi numërimit të votave në KZAZ-ën numër 48, ku janë kutitë e votimit që kanë ardhur nga fshatrat e Elbasanit, dhe po ashtu vijon procesi i numërimit të votave edhe në KZAZ-ën numër 49, ndërsa procesi i numërimit të votave, nëse do flasim në rang qarku të Elbasanit, vijon numërimi në bashkinë e Peqinit, ndërsa në bashkinë e Prenjasit po shkon drejt përfundimit. Duhet thënë që në të gjitha 7 bashkitë e qarkut të Elbasanit kanë kryesuar socialistët, duke për të ndalur më konkretisht në bashkinë e Belshit, që ka qenë bashkia e parë që ka bërë përfundimin e votave, ku socialistët kanë fituar bindshëm me 4662 vota. Po ashtu procesi numërimit të votave ka përfunduar edhe në Cerrik, ku sërish socialistët kanë kryesuar me një rezultat në 7021 vota, duke lënë pas Partinë Demokratike me 3463 vota. Po ashtu në Gramsh ka përfunduar votimi, sërish Partia Socialiste ka kryesuar me 7737 vota, ndërsa në një tjetër bashki ku Partia Socialiste ka patur një diferencë të thellë me votat e Partisë Demokratike është ajo e Librazhdit, një bashki ku përfundoi procesi i numërimit rreth orës 8 të mbrëmjes me 9253 vota, duke lënë pas sigurisht Partinë Demokratike me 3374 të tilla. Procesi i numërimit të votave, Emiliano, po vijon ende në bashkinë e Elbasanit dhe në bashkitë Peqin dhe Prenjas, por si kundër e thash, në fakt në Prenjas është drejt përfundimit procesi numërimit të votave, dhe për të ndalur më konkretisht në Prenjas janë numëruar 38 qendra votimi nga 39 në total, ku sërish kryeson Partia Socialiste, duhet thënë me 6701 vota, dhe Partia Demokratike numëron 2495 vota. Ndërsa për rezultatet në Elbasan dhe në bashkinë e Peqinit do duhet ende të presim, pasi janë ende në proces numërimi dhe duhet thënë që ka ende një sasi të madhe të fletëve të votimit që duhen numëruar. Mund të themi deri tani, Emiliano, që Partia Socialiste ka shprehur qartë synimin e saj që në fushat që kërkonte 9 mandate në Elbasan, por në fakt duket që ka shkuar për te pritshmërive, duke marrë 10 të tilla. Sigurisht që duhet presim ende, por ndarja duket në këtë qark që është 10-4. Pasi një pjesë kutive të votimit tashmë